Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish ditën e sotme me mua Tiron Alilin për të ndarë lajmet edhe ngjarjet ma të fundit. Jam këtu pranë jush sot për të nisur ditën me energji të re. Fillimisht një herë ju uroj të gjithëve gëzuar këtë ditë, le të jetë një e hënë e mbarë, le të jetë një e hënë pozitive. Jemi tashmë drejt fundit të muajit gusht dhe mundohemi realisht që ta shijojmë muajin gusht deri në fund, ta jetojmë momentin e muajit gusht dhe të gëzojmë në fakt në këtë muaj gusht dhe uroj me zemër që gjithmonë të gëzojmë në këtë formë me pozitivitet, me energji të mirë dhe me mendime të mira. Dua sot këtë ditë ta nis me dyshen që zakonisht Brikenën dhe Mateon më së shumti e komentoj në këtë orar, domethënë e tillë ka rastis dhe të tillë dua ta vazhdoj. Brikena dhe Mateo, një nga çiftet më të komentuara dhe më të përfolura të Big Brotherit, interesi është shumë i lartë nga ana e publikut për të ditur se çfarë po ndodh me to, për të ditur për përditshmërinë e tyre, për jetën e tyre, për marrëdhënien e tyre, për lumturinë e marrëdhënies së tyre, domethënë gjithçka që e rrethon këtë çift në jetën e dashurisë. Pyetjet janë shumë të shumta, por ndër to normalisht ka edhe tituj që nëse i shikon në herë të parë këto tituj vërtet të shqetësojnë edhe ti brenda vetes ngrë pikëpyetje, çfarë po ndodh me dyshen, a është gjithçka e vërtet ajo që ne e shohim, apo është thjesht një ilustrim për rrjete sociale. Tani publiku ka të drejtën të mendojë që një fotografi, një moment, një ngjarje nga ana e personazheve publik edhe mund të jetë një skenar i koduar, le ta themi, vetëm e vetëm për klikime, por tek Mateo dhe tek Brikena është krejtësisht rasti ndryshe. Unë jo më kot dua t'i komentoj gjërat në mënyrë të detajuar, ndoshta edhe pak më gjatë, për ta thënë krejtësisht mendimin dhe për ta treguar të gjithë realitetin që në fakt ndodhen në një marrëdhënie ose në një çift, siç është çifti në këtë rast Mateo dhe Brikena. Ju e dini shumë bukur që Mateo dhe Brikena patën në fillim të verës goxha të ngjeshur, domethënë procesi sportiv nuk ishte një rrugëtim i lehtë, ishte sfidë mbi sfidën, domethënë sfida e një emisionit në një super televizion siç është Top Channel-i në live dhe ajo beteja e jote e madhe me publikun, se si do të pret publiku, çfarë do të thot publiku për ty dhe se si do të jetë, domethënë ajo marrëdhënia e jote me publikun. Tani Mateo dhe Brikena shkëlqyen fare në këtë drejtim, domethënë kanë qenë të mrekullueshëm, publiku i priti me shumë dashuri dhe i gjithë ky rrugëtimi që erdhi pikërisht pas procesit sportiv, rrugëtimi në Bodrum, rrugëtimi në Ulqin, në Ferizaj, në Kosovë, në Shqipëri, domethënë kanë qenë në disa destinacione të dy bashkë, erdhi si një lloj dhurate për veten, që në këto ditë të lodhshme, pas gjithë atyre ditëve të vështira, pas gjithë atyre ditëve dinamike, ne do të festojmë apo do të manifestojmë sukseset tona dhe Mateo dhe Brikena pikërisht është kjo arsyeja dhe jam i bindur unë që çifti nuk poston shumë në rrjete sociale, se domethënë janë më njëherë këto hamencime që Mateo dhe Brikena gjërat e tyre i bëjnë për interes të Instagramit dhe të publikut dhe nuk i bëjnë për ndjesinë e vet. Domethënë këto janë ato pikpyetjet që vinë nga ca portale me tituj që domethënë duan të krijojnë lajme, po nuk dinë si ta krijojnë atë lajmin. Ajo që unë mund të them për këtë çift është se asnjë gjë në marrëdhënien e tyre nuk vjen për interes. Të gjitha gjërat në marrëdhënie janë shumë mirë, domethënë të ndjera, duket që në sy, dashuria mendoj unë shprehet nëpërmjet syve. Mateo që në momentin e parë ti kur e shikon nëpër fotografi, duket që është njeriu më i lumtur në botë dhe mundohet që të ndajë sa më shumë kohë me Brikenën. Nuk do të ikte Mateo deri në Ulqin, nuk do të ikte Mateo deri në Bodrum për të bërë spektakël Instagrami dhe mua më vjen shumë keq, domethënë, për këto tituj që shtrihen kundër drejt Brikenës edhe Mateos. Dhe për Brikenën nuk do të bënte të gjithën këtë zërin e madh për vetëm një të ashtu quajturën reklamë që realisht mua nuk më duket fare për reklamë. E kam thënë gjithmonë dhe do të vazhdoj ta them. Jam i vetmi nga gazetarët e showbizit që kam besuar në këtë marrëdhënie që në momentin e parë. Nuk kam thënë që Brikena nuk e do Mateon, kam thënë që Brikena kërkonte momentin për të qenë jashtë, sepse familja, rrethi, mentaliteti, kultura kishte një vend të rëndësishëm në jetën e Brikenës dhe pikërisht kjo gjëja, domethënë, e bëri që Brikena të jetë në këtë stadin në të cilin është. Domethënë, Brikena nuk i bën gjërat sepse dëshiron të merr klikime, por i bën gjërat sepse ajo vërtet në shpirt i ndjen dhe Brikena është shumë e lumtur dhe krenare me partnerin e saj, me marrëdhënien të cilën në fakt këto të dy kanë ndërtuar. Një marrëdhënie goxha e shëndetshme, një marrëdhënie e bukur dhe më duket një marrëdhënie, mund ta them me plot zë, marrëdhënie me këmbë në tokë. Domethënë, marrëdhënie shumë e vërtetë dhe për këtë gjë uroj me zemër që gjithmonë t'ju shkojnë gjërat në këtë formë. Andaj, për të hamendësuar dhe për të bërë lajme që Mateo dhe Brikena nuk kanë dashuri mes njëri tjetrit, por të gjithën këtë gjën e kanë interes, të gjithën këtë gjën e kanë një kamuflazh, ashtu siç e quajnë ca lajme, mua më duket shumë e rrejshme dhe më duket shumë e kotë. Mateo dhe Brikena, nëse dëshironi që duhet t'i sulmoni, sulmoni në projekte të cilat ju vërtet nuk u joshin dhe në ata ambicie që ato nuk e kanë, por Mateo dhe Brikena për kohën që kanë dalë nga Big Brotheri kanë treguar që janë shumë të zotë për të mbërthyer publikun për ekrani, kanë treguar që dinë të bëjnë gjëra të bukura dhe kanë treguar që dinë të japin një emocion të vërtetë. Domethënë, të gjitha lajmet që kanë të bëjnë me këtë dyshe janë lajme që vetëm e vetëm të irritojnë edhe të ofendojnë në një farë mënyre Mateon, të ofendojnë Brikenën dhe të rrëzojnë vlerën e Brikenës, të rrëzojnë në tokë. Vazhdoni të më ndiqni me subscribe në kanalin Monitor TV, këtu ku në fakt unë postoj gjithçka që ka të bëjë rreth Mateos edhe Brikenës dhe uroj me zemër që gjithmonë, domethënë, të jetë më e drejta për personazhet, pa marrë parasysh se kush është personazhi, uroj që gjithmonë të jetë më e drejta për personazhin, sepse shpifjet, lajmet e rreme, lajmet gënjeshtër janë pikërisht ato lajme të cilat e ulin edhe vlerën gazetareske për thashethemet që bëhen drejt Brikenës edhe Mateos. Vazhdoni të më ndiqni me subscribe dhe jepni mendimet tuaja. Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ju përshëndes të gjithëve nga zemra dhe shpresoj që po kaloni bukur sot në familjet tuaja. Ja ku jemi sërisht për të komentuar këtë herë një raport të bukur të nuses edhe të vjehrrës. Dua të ndaloj tek Arbana Osmani, personazhi shumë i komentuar në fakt kohët e fundit për lëvizjet në profesionin e saj, a do të jetë pjesë e Ferma VIP apo nuk do të jetë. E shikoj që Arbana ka një yll të veçantë që publiku në fakt e do shumë dhe dëshiron që ta ketë në të gjitha formatet, domethënë ndjehet bosh nëse Arbana nuk e udhëheq një format dhe kjo është një meritë që duhet duartrokitur drejt Arbanës, por gjithsesi unë dua të ndaj një moment tjetër. Arbana ka ditur gjithmonë që të na befasojë. Arsyeja pse Arbana është kaq gjatë në skenë, ndoshta është befasimi që ajo na dhuron, ndoshta është energjia që ajo na dhuron, ndoshta është fakti që Arbana vërtet na bën për vete, na bën të ndihemi të lumtur dhe në këtë pikë kjo energji transmetohet krejtësisht tek publiku. Do flas për raportin e Arbanës edhe të vjehrrës së saj. Do të ndaj disa fotografi shumë të bukura, të cilat janë në një afrimitet me Arbanën edhe me vjehrrën dhe këto fotografi dua që t'i komentojmë së bashku. Unë i pëlqej shumë, i duartrokas edhe i simpatizoj këto personazhe publik që kanë famën kaq të madhe, duke na treguar se çfarë raporti kanë me vjehrrat e tyre. Por duke treguar gjithmonë raport pozitiv. Nëna e Eduartit duket që është një zonjë e vërtetë, një zonjë tipike shqiptare, e cila ka një përkushtim të jashtëzakonshëm tek nipërit, tek mbesat, por edhe tek dashuria e familjes. Arbana ka bërë një mini reklamë me vjehrrën, domethënë vjehrra e Arbanës ka bërë dhëmbët në një nga klinikat ku Arbana operon me reklama dhe këtë herë Arbana ka postuar disa fotografi me shumë dashuri me vjehrrën e saj duke treguar edhe dhëmbët që i ka bërë të reja te kjo klinika dhe i kishte bërë super, por edhe atë ndjesinë familjare që në fakt nënat në shtëpi e japin. Nënat në shtëpi janë gjithmonë dashuri, domethënë të rritesh në mënyrë me tradita, me gjyshen, me dashurinë e gjyshes, me respektin e gjyshes, fëmija të ketë figurën e gjyshes, sepse kur hapim librat në shkollë, e para gjë që mësojmë ne, domethënë tek abetareja jonë e dashur, mësojmë për gjyshin, për gjyshen, për nënën, për babin, domethënë janë këto personazhet që ne i mësojmë dhe mbi të gjitha më pëlqen që personazhi publik Arbana Osmani në këtë kohë kur ne jemi në luftën e nuseve dhe vjehrrave, promovon dashurinë për vjehrrën. Duket që në familje ka bekim, duket që në familje ka lumturi dhe këtu merr kuptim thënia kur e do burrin ia do dhe nënën. Dhe pikërisht Arbana Osmani këtë gjë bën.